Dëmet e shkaktuara në seancën plenare të 30 shtatorit tashmë e kanë një faturë financiare. Zyrtarisht, kuvendi ka përllogaritur shumën e 765.000 lekëve. Katër deputet demokrat janë bërë përgjigjës për zjarrvënien e karikeve në oborrin e parlamentit. Pas tensioneve brenda në seancë, Gazmend Bardhi, Flamur Noka, Bledion Albati dhe Elda Hoti janë evidentuar si të përfshirë direkt në gjithçka ndodhi pas ditën e seancës së 30 shtatorit. Shumë prej 765.000 lekësh do të paguhet nga të katër ligjvënësit, ku pjesa më e madhe e shdëmtimit i takon kreut të grupit demokrat Gazmend Bardhi, i cili do duhet të paguajë 209.000 lekë. Minokën dhe Nalbatin, si pas urdri të kuvëndit, rëndon e njëta shumë për 187.000 lekësh, ndërsa Elda Hoti, e cila është evidentuar si mbajtësja e shishës e benzinës e përdorë për t'i vënë zjarin karigeve, do duhet të paguaj 180.000 lekë. Në urdrin e kuvëndit bëhet e qartë se deputetet kanë mundësi të paguajnë vullnetarisht të dëmet deri më datën 20 nëntor, në të kundërt para do të mbahen nga paga në dy këste. Për evidentimin e dëmeve të shkaktuara dhe për të veçuar shkaktarit e zjarrvënies në oborrin e kuvendit, u ngrit një grup pune. Raporti tregon se gjatë tensioneve të larta në sallën e seancave u dëmtuan karike dhe steme e Republikës. Jashtë në obor u doqën 29 karike dhe prej flakëve u dëmtua tapeti ceremonial në hyrje të sallës. Aktet e opozitës më 30 shtator erdhën si reagim ndaj vendimit për burgosin e deputetit demokrat Ervin Saljani, i vlerësuar nga opozita si burg politik.